Ti që po shek këtë video, patjetër ke një celular. Nëse nuk ke celular, atëherë ndaloje urgjentisht këtë video dhe mos vazhdo ta shohësh. Nëse ti po vazhdon ta shohësh këtë video, atëherë duhet të kesh një celular. Nëse ke një celular, duhet të kesh një histori me celular. Nëse nuk ke një histori me celular, atëherë ti nuk paske pasur kur celular. Ti ke pasur gjithë jetën një telefon shtëpie në xhep. Nëse ti ke një celular dhe një histori me celular, atëherë na e trego këtë në faqen e Vodafone në Facebook, në bazuar në një ngjarje të vërtetë. Nëse nuk ke histori, ke celular dhe s'ke histori, mos e trego këtë. Mos e trego. Unë po të presë.